Ky projekt startoi 2 vjet më parë me akordimin nga qeveria norvegjeze te grandit prej 1.2 milion euro dhe kulmoi në muajin shkurt 2017 me mbritje në portin e Durrësit të motorskafit hidrografik i cili tashme do jetë pjesë e shërbimit hidrografik shqiptar. Modernizimi i infrastrukturës me cilën punon shteti shqiptar është pjesë e përpjekjes së qeverisë për të përforcuar, për të ndërtuar një shtet modern dhe efikas. Ndërtimi i hartave digitale të sakta për tokën dhe për detin është pjesë e kontrollit mbi territorin. Sot zhvillojmë një ceremoni të gëzuar, mirënjohjeje për një nga momentet kulmore të realizimit projektit shqiptar-norvegjez për informacionin hidrografik. Dorëzimi i skafit hidrografik është një dhuratë e çmuar e Norvegjisë për kapacitetet hidrografike të Shqipërisë. Jemi mirënjohës ndihmës norvegjeze jo vetëm për projekte të rëndësishme në fushën e sigurisë, si ai demilitarizimit nëpërmjet shkatrimit minave dhe municioneve të tepërta, apo dhe ai eliminimit të kimikateve stoqe të rrezikshme, po tashmë edhe për bashkëpunimin dyvjeçar në fushën e hidrografisë. Projekti do të mundësojë ndërtimin e kapaciteteve në fushën e hidrografisë dhe kësaj për mbushjen e detyrimeve që lindin nga konventa ndërkombëtare me sigurinë e jetës në det Solas. Dhurimi i skafit hidrografik përbën një ndihmë të madhe substanciale në realizimin e detyrës së shërbimit hidrografik ushtarak të forcës detare për mbledhjen e dhënave hidrografike, duke luajtur rolin kryesor në zbatimin e projektit që ne inaugurojmë sot. Në këtë skaf janë instaluar pajisje hidrografike të teknologjisë së fundit. Të dhënat e mbledhura do të bëjnë të mundur prodhimin për herë të parë të hartave detare të standardeve ndërkombëtare. Sistemi sonar modern multibim IM2040C do të mundësoj pasqyrim në tabanit në New York në një model kompjuterik. Ai shoqërohet nga një sistem pozicionimi SIPEF 330 që është fjalë e fundit e teknologjisë norvegjeze në fushën e hidrografisë.